Ndërsa tani do të lidhemi drejt për drejt me Prishtinën, me Ehat Miftaren, drejtori i Institutit Kosovës për drejtësi. Zoti Ehat, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC. Mirëmëngjes, faleminderit. Sot do dalim para gjykatës speciale, sipas informacioneve jo vetëm Jakub Krasniqi, por edhe Hashim Thaçi, mos gaboj. Sot do del, nëse të ndajmë fjalën e Jakub Krasniqi, do të pa historit para proke, lidhur me saktimin e mosës së paraqitjes të kërkuar nga zyra përdorit të SPCX. E kuptoj, vetëm të lutem, a mund të afrosh pak mikrofonin më afër, sepse më vjen zëri me shkëputje. Jo, doja mikrofonin më tepër, sa pamja është në rregull, thjesht po. Po, tani po, tani jemi në rregull. Zoti Ehat, çfarë është duke ndodhur në Kosovë, domethënë? Gjykata speciale, domethënë, është tani më në flugun e punës së saj. Ka qenë e pritshme që pas konfirmimit të akt akuzave të ndodhen edhe arrestimet, por respektive është ai procedura gjyqësore në këtë rast të zotit Paçi dhe personave të tjerë të cilët janë konfirmuar akt akuza. Sigurisht që mënyra dhe qasja që ka marrë gjykata speciale që përmes arrestimit apo përmes caktimit mos së paraprakimit për ne juristët ka qenë diçka e pazakontshme, për arsye se ne kemi parë që pothuajse të gjithë ata që janë akuzuar kanë bashkëpunuar me gjykatën dhe nuk ka pasur ndonjë informacion apo ndonjë qasje ndryshe të cilat do të nënkupton se të njëjtit do të ikin drejtësisë, do të qoftë si tu për shkak të veprimit të fundit që ka bërë organizata për kranëve të luftës publikuar dosjen informata sekretet të gjykatës speciale, ka detyruar edhe gjykatën kërin të ndroj strategji dhe të marrë qasje shumë më të ashpër. E për kjo për të dëshmuar autoritet, për të dëshmuar se kjo gjykatë vepron ndryshe nga gjykatat të rregullta në Kosovë, dhe se kush do të qetë pranë në kundërshtim autoritetin e saj, sigurisht që pasojat do të i marrë në vetë dhe shtetë. Kjo është një tentativ për të bërë një pastrim të klasës politike të Kosovës, apo kemi të bëjmë me një lëvizje mirëfillt të sponsorizuar nga Beogradi që viktima të barazohet me agresorin? E porra kësha thonë që është dështim i institucioneve të Republikës së Kosovës për të përmbushur mandatin e tyre në raport me krimet e luftës në Kosovë. Ne e dim që gjykata speciale ka qenë një produkt i përbashkët mes Republikës së Kosovës dhe faktorit ndërkombëtar. Është e pakontestueshme që lufta e Kosovës ka qenë si rezultat një politike sistematike e orkestruar dhe udhëhequr dhe ekzekutuar nga një aparat shtetëror i dhunjes që është quajtur ish Jugosllavi. Ne kuptojmë që krimet që janë kryer në Kosovë janë kryer nga Republika e ish Jugosllavi, si do të qoftë për shkak të keq menaxhimit, të keq administrimit nga politika e Kosovës, të cilët për 20 vjet nuk i kanë dhënë drejtë krimeve të luftës në Kosovë, për shkak të 99% të kryer nga aparati shtetëror i Serbisë. Atë sigurisht edhe faktorin ndërkombëtar si duket të lodhur nga mungesa e shtateve të Kosovës, po dhe si rezultati në Kosovë me Serbinë në Prokse dhe kërkesës së Serbisë për të formuar një gjykatë të tjerë. Atër kemi përfunduar të në vetë në 2020 të shtëpomit e tjera ku shtartë një përmira arrestuar në tërgu në hapë për krime lufte. Si të që për të dike në Kosovës nuk kërkuon për të kryer obligimet e saj në raport me krimet e luftës në Kosovë, raport me obligimet që krimet ndaj vetë shtetit tonë për me vetë faktin të krimet e luftës të krimeve të luftës dhe kemi vetëm një serb të gjykuar të dënuar për krimet e luftës. Kjo e dëshmon që Kosova e ka trenin e fundit për të zënë për të hetu për ndje kur të gjykuar krimet e luftës Kosovë. Edhe faktorin të rëkuar nga të përsi është të dojku
për presion tek institucionet të Kosovës për të forcuar institucionet për të luftuar me në Kosovë, po që për qëti dhe pa kuptuar të është se si politika e tonë me mëzve premë për Afganistan dhe të pot i me të luftuar në Kosovë. Atare, ju e thatë shumë mirë, kemi vetëm një serb të gjykuar, ndërkohë që autoritetet më të larta politike të Kosovës her pas here janë thirrur nga gjykata e Hagës, madje jo nga një herë, por nga dy herë, dhe kanë vajtur, kanë shkuar, kanë dalë pafajshëm dhe ndërkohë akoma presin thirrje. Duket sigur për të njëjtën krim në thonjza të pakryer, ata duhet të rikthehen në disa herë. Në të gjitha juridiksionet botërore, nëse ti gjykohesh për një çështje dhe çështja është vendimi është i formës prerë, nuk ka gjasi të rikthehesh prapë gjykimit, përveç rastit kur prova të reja mund të sjellin indicie të reja për të rihapur një çështje. Në këtë rast kemi të bëjmë me prova të reja apo me çfarë? Në të vërtetë është vërtet që kemi pasur disa figura, si Ramush Haradina i Fatmi Limaj, të cilat janë gjykuar dhe liruar nga gjykata apo nga tribunalin ndërkombëtar i Hagës për krime lufte. Në ligjin mbi dhomat e specializuar dhe në mandamentin kushtetues që e formon gjykatën speciale, është thënë mënyrë taksative se një person i cili është gjykuar për një vepër, sikur të gjykohet për herë të dytë, dhe nuk bitet për atë fakt, është parim i njohur në drejtësi. Si të qoftë, në akuzën që e po, që u publikua nga gjykata speciale në taj zotit tha që Jakub Krasniqi, Recep Selimi dhe Këtëri Veseli, që sigurisht pritet të rritet edhe me një numër shumë më të madh, po thuaj se gjithë personat që i po në akta ku, në këtë Fatmi Limaj, dhe mësi. Klasëm për vepra penale, që kanë të fenë të publikuar asnjëherë. Në kupton të tjetë një proces krejtësisht i ri për vepra të cilat të ndonë prokuroria në Hagë. Ajo që ka pomë në ngritur nga ona e prokurorisë specializuar në Hagë, për një jurist në Kosovë cili ka informacion që të raport me qështë politike, raport të në fiksin historik, atër letë e kupton që ka disa fushat të cilat definitivisht janë të pakt shumë dhe më thuaj se nasë një rrëthon nuk mund të përvohë. Nuk ka mundu të përdoj qasin e përërin që përmetën të shuft rrasi që kime të përmime me pasatën e shkëpjes jashari e cila minimizohet, apo kontekstin ku përmendet se Ushtria Shlimtore Kosovës po ashtu ka kryrime daj katolikëve e cila më thuaj se në Republikë Kosovës asë njëherë nuk ka qenë fakt, asë njëherë nuk ka ndodhë, të një fanmyre dhe i ka prekur në gjenja e të gjithë shqipove që i rakujnë besimit katolik. Në këtë rritim unë besoj që politika të Kosovë, po dhe gjithë atë personat të akuzuar, duhet të ndalën tani më praktikë që kërkojnë të gjenë projtjen për mes ligut në Kosovë, po këtë duhet të bëjnë një gjykatore në Hagë, dhe përsëris të basë asaj që kemi mund për të ashojnë ma ka aqë shumë defekte, ka aqë shumë të kabërdim, cilat një fanyri endë pa fituar procesit gjysor, e kanë nuk një sushmerin e përris dhe gjithë të përstidh në procesit gjysor. Gjukata dhe përpërdim të akë dhe vetë më njërë që ka për të fituar besimin, se janë duke gjithuar proceset e drejtë të kanëshme, është që e drejtë të zbardhët, të zbardhët në mënyrë, detajuar e që fatë kështë e të përfëtuar procesin publiku në Kosovë tani me vetëm është i lënduar me disot të pavërtita publiki me këtë akt akuzë. Zotin Miftare, në fakt në seancën që pritet zhvillohet sot, fillimisht për zotin Jakub Krasniqi dhe më pas për zotin Thaçi, si janë gjasat, çfarë pritet vendose, do gjykohen të lirë apo në gjendje arresti? Unë dyshoj që sot gjykata mund të marrë të një vendin tjetër jashtë asaj që është taktimi i pasës para burgimit. Kjo për në arsyn të thjeshtë, pasi që akumitet të rëndojnë bizë Thaçi dhe zotin Krasniqi, për përpërën për një akuzë të përpërën përpërën. Nëse do të kishim pasë një arme, asë një thotë hershë me pakën, atër edhe mundësi të teshin shumë të mëdhaqë të njerën të gjykuar në të ligë. Këtë që ofëtë në prerës nëse përkëtë që mukaj në parë
Mirë, zotërat, falenderoj shumë, kemi shumë vështirësi në audio, në komunikim dhe më vjen pjesë-pjesë. Megjithsesi të thelbin e bisedës së nxorëm, falenderoj erzani shumë për ndërhyrjen dhe besoj do kemi sërish mundësi të komunikojmë bashkë me njëri tjetrin. Ftung, falenderoj. Gjithë kjo histori ka filluar pikërisht me një libër të zonjës Carla Del Ponte në vitin 2007-2008, mos gaboj, e cila sapo hiku nga prokurore e posaçme për krimet e luftës në Jugosllavi nga gjykata e Hagës, botoi këtë libër. Dhe ky libër pastaj më pas u kthye në argument të një nga deputetëve më antishqiptar që ka njohur Këshilli i Evropës, zviceranit Dick Marti, i cili u bazua dhe një dosje të përgatitur nga autoritetet serbe për të akuzuar shqiptarët jo vetëm për masakrën ndaj civilve, po për të akuzuar ata edhe për trafik organesh. Sot ka shumë diskutime se si ka reaguar Shqipëria në vitin 2008. Madje dje ka pasur akuza dhe kundër akuza në lidhje me atë qëndrim që ka mbajtë Shqipëria në Këshillin e Evropës. Ka qenë Edi Rama që ka akuzuar krerët e opozitës që madje kanë aprovuar raportin e Dick Martit në Asamblen Parlamentare të Shqipërisë e Evropës. Në fakt, ajo që ka nuk thuhet është që ka pasur disa reagime të fuqishme të asaj kohe të ligjvënësve shqiptar. Për shembull, Shpëtimi Drizi në Asamblenë e Këshillit të Evropës ka mbajtur një fjalim të jetë ashpër në lidhje me këtë lloj raporti, një fjalim i cili është transmetuar drejt për drejt në atë kohë në radio televizionin e Kosovës, që ndiqte këtë event dhe është botuar në të gjitha shtypin e shkruar apo mediat, jo vetëm të Shqipërisë apo shqiptarisë. Një tjetër reagim shumë i rëndësishëm në atë kohë ka qenë reagim zyrtar i shtetit, sepse bëhet fjalë për ambasadorin ton në Paris, shkrimtarin Yllieta Liçka, i cili ka dhënë një ka pasur reagime të njëpasnjëshme në kontaktet e tij diplomatike, ka pasur një intervistë në TV Seng, një pjesë të cilës ne do ta transmetojmë nesër, ai do të jetë mysafir nesër në studion ton, por ndërkohë duke ngulmuar ka botuar një reagim si ambasador, pra si përfaqësues i shtetit, në një nga gazetat më pro-serbe në Francë, që në atë kohë quhej Courier de Balkan, që vazhdon quhet e tillë. Domethënë dhe që ka pasur një qëndrim pro-serb, dhe dihet që shumë qarqe franceze kanë qenë pro-serbe. Gjatë këtë artikull do ta keni të plot, besoj pas pak ose gjatë ditës në faqen e abcnews.al, por do ta shihni edhe në media të tjera, është një artikull i vitit 2008, gjë që tregon që Shqipëria reagim ka pasur. Nuk është e vërtetë që nuk ka pasur, madje ky reagim është bërë në kohën e dur dhe në burimet e dura. Për gjitha këto, ju propozoj ABC-n.